Projektvendim “Për dhënien e autorizimit nga Kuvendi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetes Belinda Balluku, nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit”. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi me elektronikë. Vazhdoni votimin, ju lutem! Mbyllet votimi. 47 vota pro, 82 kundër, asnjë abstenim. Projektvendimi nuk miratohet. Vijojmë me rendin e ditës. Pika e katërt: projektligji “Për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Konventën e Metrit, nënshkruar në Paris, më 20 maj 1875, të ndryshuar me konventën e nënshkruar në Sevr... Atëherë, në kushtet e pamundësisë së zhvillimit të seancës dhe mbas propozimit të kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, në bazë të nenit 49, hedhim në votim propozimin për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Kush është dakord?